Gazetarët në Shqipëri punojnë në një situatë që vlerësohet mjaft problematike nga vetë ata, nga shoqatat e gazetarëve, por edhe nga institucionet shtetërore që kryen inspektime në lidhje me respektimin e kodit të punës. Në Shqipëri ushtrojnë profesionin e gazetarit 3200 persona nga 6200 punonjës që kanë në tërsinë e vet i gjithë spektri mediatik, duke përfshirë televizionet, radiot, mediat online, mediat print, ato periodike, platforma digjitale dhe ato kablore. Një sondazh i publikuar në fillim të muajit maj nga Instituti për Kërkime dhe Alternativa Zhvillimi me 800 gazetar vë në duke se rreth 31% të anketuarve deklarojnë se nuk kanë një kontratë pune. Sondazhi evidenton se afro 9% kanë vonesa në marrjen e pagës, madje dhe disa mujore. Një prej shqetësimeve të thella që ka shoqëruar gazetarët ndër vite është puna në të zezë. Sipas sondazhit të Idra, rreth 61% të anketuarve pranojnë se kanë punuar në të zezë të paktën një herë në jetën e tyre. Në këtë katrahurin 1990 dhe deri më sot, faqi i shtetit nuk shtoni. Na janë mohuar sigurime shoqërore. I kemi derdhur, na i kanë mbajtur dhe kur vemi i verifikojmë, na del që ata si kanë derdhur. 10 po më mungojnë, 10 vite pune. Unioni Gazetarëve Shqiptar, i krijuar 13 vjet më parë, ka denoncuar publikisht këtë skandal pas falimentimit të një televizioni. Ky skandal, nga informacioni paraprak që kemi ne si Unioni Gazetarëve, mund të jetë shumë herë më dimensional, që do të thotë shumë prej medjave, përfshirë dhe media kombëtare, kontributet e mbajtura ndër vite për punonjësit dhe sidomos gazetarët në strukturat redaksionale të tyre, nuk e kanë derdhur në thesarin e Institutit Sigurimeve. Për këtë, ne kërkojmë një lloj transparence, sepse si që dim, çdo e dhënë për individët e punësuar është pjesë e mbrojtur nga ligji për dhënat personale. Unioni Gazetarëve Shqiptar ka marrë disa nisma edhe për hartimin e kontratës kolektive, e cila pati sukses dhe u aplikua në masën 75% deri në vitin 2013, duke ulur ndjeshëmin formaliteti në media. Pas vitit 2013, Unioni raporton se situata është përkeqësuar sërish, e ndërsa Idra thot sipas sondazhit se 17% e gazetarëve nuk kishin kontratë pune, Inspektorati i punës raporton shifra shumë herë më të ulta pas inspektimit të kryer në fund të vitit 2018. Kemi bërë 204 inspektime në 88 subjekte që zhvillojnë aktivitetin ekonomik në këtë sektor. 3004 punonjës kanë qenë pjesa e punonjësve të evidentuar, 37 punonjës janë evidentuar pa kontrata pune, ose 1.2% e totalit, dhe gjendja që ne konstatojmë është gjendja me letra zyrtare që ne marim pranë subjekteve. Prandaj them që ne na ndihmon shumë denoncimi që bëjnë punonjësit. Informaliteti gri në media është shumë i madh. Por e kemi të pamundur, po them prap, që pa ndihmën tuaj neve të shkojmë atje ku duhet. Një prej shqetësimeve masive mes gazetarëve lidhet me sigurimet bazuar në pagën minimale dhe jo mbi pagën e vërtetë. Sondazhi i Institutit për Kërkime dhe Alternativa Zhvillimi vë në duke se 74% e gazetarëve e marrin pagën e plot në bankë, ndërkohë që 1 në 10 anketuar thanë se e marrin pagën e tyre në dorë dhe 1 në 7 marrin vetëm një pjesë me para në dorë. Organet kompetente nuk duhet thjesht të mjaftojnë me ato çfarë raportojnë pranarët. Ai po deri 240.000 lekë është në rregull me ligjin. Pjesën tjetër pasaj ta jep kesh ty në dorë. Ta thonë që ti e ke pranuar atë. Unë jam dakord. E pranoj edhe këtë që është pranuar. Po ka pas një interes më të madh se sa kjo marrëveshje e momentit. Ka qenë familja. Gjatë vitit 2018, vitit kaluar, ka iniciativ me mbështetjen e Komisionit Parlamentar të Medias dhe të Mjeteve të Informimit Publik, por edhe në disa institucione të tjera të cilët janë faktor kryesor të kësaj fushe, fjala bie me Inspektoratin Shtetëror të Punës apo me sigurimet, apo qoshin dhe me tatimet, për të bashkuar sinergjitë dhe për të gjetur zgjidhjet për të kryuar mbrojtje ligjore gazetarëve. Drejtoria e përgjithshme tatimeve i Thazërit Amerikës e administrata e këtij institucioni kryen kontrole sipas indicieve të riskut. Në fushën e medias, disa prej këtyre indicieve lidhen me mosdeklarimin e pagës reale të punojësve krahasuar me mesataren e profesionit, rënje të pagesës së TVSH-s krahasuar me vitin paraardhës, qarkullimi i lartë, pagese ulët e TVSH-s, humbje të vazhdueshme të fitimit, prirje për të barazuar blerjet dhe shitjet, si dhe disa komponente të tjerë që kanë nxitur kontrollet. Nga 1285 tatim pagues të kësaj fushe, sipas informacionit zyrtar, gjatë 4 viteve të fundit janë ushtruar kontrole në 11 deri në 15% të tyre çdo vit. Janë vendosur penalitete për kontributet shoqërore, tatim fitimin dhe TVSH-n.
Arkëtimet janë kryer në masën 90% dhe pjesa tjetër po ndjek rrugën gjyqësore. Por jo rallëherë këto kontrolli interpretohen nga subjektet mediatike si sulme ndaj lirisë së fjalës që pasohen me presion mbi institucionet. Për hir të së vërtetës, neve kemi pasur edhe situata të kësaj natyre, ishte treguar që nuk është qëllimi vetvete që ne të penalizojmë median, por është për treguar një marrëdhënie punëdhënës, punëmarrës që bën pjesë tek ajo media. Se mund ta marrë sikur është diçka personale, ndërkohë që s'ka asnjë gjë personale. Nuk kemi ne personale absolutisht me asnjë lloj subjekti. Çfarë lidhje ka liria e medias dhe liria e shtypit me kontrollin për anën financiare dhe për anën, unë nuk e kuptoj këtë gjë. Unë s'kam arritur kur ta kuptoj këtë. Por vjen grupi tatimorga i këtyre instancave dhe të rriqet prapë sepse këta fillojnë bëjnë zhurmë, po dhunojnë lirinë e medias. Mos do të ç'lidhje ka liria e medias me mos pagesën. Po tash liria e medias do ma japi mua tash pensionin minimal. Spektri mediatik në Shqipëri është pasqyrë krejt jetës ekonomike dhe shoqërore, që gjithashtu vuan nga të njëjtat probleme, ku më i rëndi është ai informalitetit. Media nuk bën përjashtim, edhe pse në shumicën e rasteve godet disa probleme në sektor të tjerë, prej të cilave vuan edhe ajo vetë. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.